Të dashur qytetarë, për fat të keq, hakmarja e rilindjes ndaj Shkodrës dje kalojnë në urrëtitje të pa konceptueshme dhe çnjerzore. Të paktën 180 kyre familjar, gra dhe burra, do të hidhen në rrugë me vendim të kryebashkiakut të paligjshëm të emëruar nga krimi i organizuar Benet Beci. Me skenarin e përsëritjes së si për të rinindjes 2013 për gjojë ristrukturim, po ndodh një spastrim politik. A për të habitur nga një krye bashkjak që urdrat i merë nga një krye minister dhe nga një band që kanë fri nga njerëzit e lirë dhe të ndërshëm. Por ajo që ka revoltua shkodranët është mashtrimi me të cilën mbulohen spastrimet politike për logaritë e Edi Ramës dhe krimit të organizuar në Shkodër. Shkodranët një loj si pjesa tjetër e shqiptarve, kemi fatketsin të kemi në krye një qeveri që nuk di të fitoj zjedhje, përvecë se ti marrë ato me forcë ose me para. Ne provuam me prova filmike, se në Shkodër këtë herë u përdorën të dyja këto mjete antidemokratike. Shkodranët e dinë se 180 kërë familjarë po ndëshkohen politikisht nga kukula e bandave dhe edi dirames në Shkodër, jo sepse ka pasur abuzim me pozicionet e tyre të punës. Historikisht, dhe në vitin 2023, bashkia e shkodrës ka marrë vlerësimet të përviqme si një ndër bashkit e në vend për menagjimin e shkëllqyre financiar. Kjo do të thotë se taksat e shkodranve nuk janë vjedhur, nuk janë abuzuar, por i kanë shërbyr interesit publik. Shkodranët nuk e meritojnë të talën nga propaganda anti-nepotizëm e Benet Becit, personi që mbahet mënd për abuzime dhe emrime skandalose në kesh. Media ka dokumentuar punësimin për, për e ti si këshiltar në kesh të ortakve të kompanisë së bashkëshortës. Kjo që punisë me shkarkimin masif të 180 burra e grave të punës nuk siel as gjëtë mje për shkodrën. Ata do të zëvënsohen me shëptor të bandës që soli në pushtet Benet Becin dhe kontrolon sot bashkin e shkodrës. Ky është vetën fillimi, Shkodranët do të ndjenjë në lëkur që farë do të thotë që shkodrën nuk e qeverizë vota e lirë, por krimi dhe korupcioni. Qmimi uj do të rritet, taksat kanë njësur të rritet, duke njësur nga trektarët, nga kopshtet dhe qerdet të këndërtimi. Duke bërë akoma me të shtrejt, jetesën në bashkin me numrin me të malte të emigracionit në 3-4 vitet e fundit. Koha për të reaguar është tani. Ne do të bëjmë gjithë shka që kemi ndorë për të rikëthyër shkodrën shkodranve.